Dita e Pavarësisë u përkujtua edhe në Tiranë, ku ndryshe nga vitet e tjera, atmosfera festive ishte më e vakët. Simbolet me flamurin kuqezi mbizotëronin në bulevardin Dëshmorët e Kombit, i cili prej vitesh ka qenë kryeqendra e festimeve. Të rinj dhe të rejat me simbolet kombëtare u mblodhën tek sheshi Skënderbej për të përkujtuar 113 vjetorin e pavarësisë së vendit. Ashtu sikurse është kthyer në traditë prej vitesh, pranë bustit të heroit kombëtar u zhvillua ceremonia e ngritjes së flamurit nga përfaqësuesit e bashkisë. Në këtë ditë të shënuar për kombin shqiptar nuk munguan mesazhet për sa më shumë unitet. Çdo 28 nëntor, jo si kujtim i së shkuarës, por si thirrje për të sotmit. Të mos festojmë vetëm pavarësinë, por ta justifikojmë atë me punë, me vizion dhe me institucione që i bëjnë nder flamurit dhe janë në lartësi të atij premtimi. Tirana, kryeqyteti ynë, është pasqyra e këtij premtimi, pasqyra e këtij përkushtimi. Gjatë fundjavës nuk do të mungojnë aktivitetet e ndryshme artistike dhe kulturore, të cilat do të kulmojnë me koncertin e Natës së Bardhë te sheshi Skënderbej.